15 vite më parë, Shqipëria zodhi rrugën e pakthyeshme dhe historike drejtin të ardhme, të sigurt për të gjithë qytetarët e saj. Në këtë udhëtim të jashtëzakonshëm, në aleancën politike ushtarake më të fuqishme të botës, në ditën të krijojmë një profil unik të qëndrueshëm të orientuar drejt suksesit dhe sigurisë. Në këto 15 vite, ne kemi punuar fort në forcimin e bashkëpunimit me aleatët tanë, duke ndarë me ta vlerat themelore dhe parimet bazë për një botë më të paqë dhe më të sigurt. Me përkushtimin e palëkundur në promovimin e paqes dhe sigurisë rajonale e më gjerë, Shqipëria është pjesë thelbësore e strukturës së NATO-s, duke kontribuar në misionet e saj me elitën e forcave të armatosura. Investimet në kapacitete dhe teknologji moderne tregojnë se vendi ynë çdo ditë e më shumë po ndërton një forcë solide ushtarake për mbrojtjen e ADEO-t dhe përballjen me sukses në sfidat e së ardhmes. Prej 15 vitesh në krah të aleancës, ne jemi gati të vazhdojmë rrugtimin e përbashkët drejt një të ardhmeje të ndritshme dhe të sigurt. Krenar, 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 krenar që jemi pjesë e kësaj historie. Kushtimi ynë ndaj vlerave euroatlantike do të vazhdojë të mbetet i pandryshuar. Ne jemi NATO. Jemi NATO. Jemi NATO. Jemi NATO. Jemi NATO. Ne jemi NATO.